Një ditë me diell dhe me temperatura të larta nuk ta lëshojnë vlonjatët pa një kredhje në det, qoftë kjo edhe në janar. Një janarin e këtij viti të ri, dy qytetar nga Vlorë kanë shijuar në ujin e detit të kripur. Pas një nate festive të ndërrimit të viteve në fund dhjetori, ka pasuar me një janar 15 gradë Celsius. Është kënaqësi të lash dhe... në janar. Një janar. Të bën mirë. Tash më kredhja në det në fillim viti është kthyer në një rutinë për shumë guximtar të detit, por edhe si një shenjë mbarësie për vitin që vjen.